Përshëndetje, Skardian Dhullin, profesion jurist, nga Bashkia e Himarës. I dëgjova dy zotrinjt, për të mos marrë kohë tjetër më pas duke u referuar të trija pikave tuaja, do të jem koncis për tri aspekte. Reforma e 2014-ës, fakti që ne jemi këtu sot, tregon që dështoi. Pse? Dështoi në tri aspekte: financiar, territorial dhe në kompetenca. Tani po i rikthejmë të kompetencat. Unë votoj për këshillat bashkiake, dhe Këshilli Bashkiak është organ kolegjial legjitim se del nga vota, ndërkohë që vazhdimisht i bjerën kompetencat. Kryetarët e bashkive në gjithë Shqipërinë sot ngjajnë si drejtor komunalesh ose drejtor shërbimesh. Ty vendosim një emër pak më të bukur. Erdhi momenti që ju morën dhe ujësjellsat. Bashkia e Himarës administron 70% detit jon, po ndërkohë lejen e plazhit duhet ta marrësh te ministria. Na thuhet që ne duhet të marrim paketën e maleve. Unë e kam origjinën në një fshat, ku malet e atij fshati administron Bashkia e Delvinës. Pra tokën e gjyshit tim, sot e administron Bashkia e Delvinës. Më fal, por në cilën bashki duhet shkoj unë të aplikoj të trokas? S'mendoj që do ma mbyllin derën asnjëra, po mund të më thoni ju lutem, fshati sot është i Bashkisë Himar, fshati dje, i para 70 vjetësh, tokat e gjyshit tim i përkasin Bashkisë Delvinë. A ka logjik kjo? Shkojmë pak tek territori. Më fal, prap te kompetencat. Tani, unë dokumentat e makinës time duhet i kryen në Sarandë. Ndërsa pasaportën duhet i ta marrë të komisariatin Vlorë. Nga shtëpia ime në Vlorë, nga shtëpia ime aty në fshat. Komisariatin Vlorë është 93 kilometra. A mund të më thoni një shtet evropian ku mundet të shkosh për një shërbim 93 kilometra larg? A mund të më thoni që fshati i fundit i Bashkisë Himare ka sot qendrën e bashkisë 60 kilometra? Hajde ma gjeni një rast të dytë. Prandaj do shkojmë dhe tek rivizatimi i bashkive. Ky qark ka problematika theksuara edhe të natyrës tjetër. Ka një shtrirje, prej 170 km është në rrugë. Pra nga Ure mbi Folit, në Konis Pol është 170 km zonën nderuar. Dhe po ju drejtohem juve. Që do të thotë, po sikur ta mendojmë dhe idenë që ky qark të ndryshoj hartën rajonale. Se nga Konis Poli në Vlorë është 140 km, 170 km sot. A ka logjik kjo? A mund të quhet funksional një rajon i tillë? Tjetra, pse duhet që unë si qytetar të paguaj taksa për një institucion që quhet prefekturë, kur s'ka asnjë kompetencë, s'ka asgjë në dorë, se pyet kush për asgjë. A mund të më thoni pse duhet që të ndrojnë këmbë? Ose i shtojnë kompetencat, dhe unë jam për këtë pjesë, të shtojnë kompetencat, ose ta shkrim. Për çfarë duhet ta kem? Për çfarë duhet ta paguaj? Pra, kompetencat ju duhen shtuar. Nuk mundet që ujësjellsi, kur para 3 vjetësh kur është votuar Bashkia e Vlorës, ujësjellsi ka dhënë llogari, bashkia është votuar dhe për pjesën e ujësjellsit. Sot kam dalë nga shtëpia për ta rrugë këtu, s'kisha unë shtëpi. Po kujt i kërkoj llogari? Se ujësjellsin e ka marrë qeveria, ndërkohë që para 3 vjetësh kur është votuar bashkia është votuar dhe për këtë shërbim. Pra vazhdimisht pushtetit lokal, e përfundova, i bjerën kompetencat. Ndërkohë edhe pjesa e hartës. Unë jam partizan i bashkive rurale dhe bashkive urbane, sepse kryetari i bashkisë së qytetit nuk e ka në refene kursesi pjesën e fshatrave. Vlora është një shembull, po nëse doni unë zgjerojmë gjithë Shqipërinë për shkak të eksperiencës time, mund ta marr shumë lehtë në gjithë Shqipërinë. Faleminderit.